fakti që masa e dënimit të tij e dhën kjo edhe nga një autoritet gjyqësor i huaj është mbi masën e dënimit që ka përcaktuar neni 2.1 shkronja C. Mjafton kaq dhe vetëm dhe ai është në kushtet e ndalimit. Unë mendoj që ky pretendim në vlerësimin tim dhe interpretim të ligjit nuk qëndron përse neni 2 i ligjit ka përcaktuar në tërsinë e vet rastet e ndalimit ushtrimit të një funksioni publik. Ka përcaktuar që për disa kategori veprash penale, pavarësisht masës së dënimit, ekziston ky ndalim, pra kjo është rregulli i përgjithshëm, dhe në plotësim të këtij rregulli apo në përjashtim të këtij rregulli, edhe nëse vepra penale të cilën e ka kryer subjekti verifikues nuk përfshihet në kategorinë e atyre veprave penale për të cilat ai do ndalojë që të kandidonte. Nëse ka një masë dënimi prej 40 krim, pra ka kryer një vepër penale të kategorizuar si krim, dhe është dënuar ka marrë një masë dënimi 40, atëherë do të ishte në kushtet e ndalimit ose plotësimit tjetër apo përjashtimit tjetër pika ç për kryerje me dashje të një krimi që nuk parashikohet në shkronjat A dhe B të kësaj pike, pra të pikës 1, dhe kur janë dënuar me jo më pak se 6 muaj burgim. Çfarë ndodh tani? Në rastin kur vendimet penale apo procedimet penale janë kryer nga autoritetet përkatëse gjyqësore apo dhe të ndjekjes penale brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, konkretisht komisioneri, sikur se janë dhe parashikimet e ligjit, bën vetë vlerësimin nëse subjekti është apo nuk është në kushtet e ndalimit, duke lexuar aktin e autoritetit gjyqësor përkatës shqiptar. Dhe konkludon, sepse është thjesht dhe vetëm një leximi thjesht i vendimit përkatës të tij autoriteti dhe të normës. Dhe shikon nëse vepra penale për të cilën ai është akuzuar dhe mandej dënuar përfshihet në kategorinë e veprave penale që pavarësisht masës dënimit aty do t'i ndalojë ushtrimi i funksionit publik e para, dhe nëse rezulton që nuk është në këtë kategori, shkon tek pika C, pra nëse nuk është kategorinë e veprave penale, parashikohet nga pikat A dhe B, shkronjat A dhe B të pikës 1. Dhe pastaj shkon tek shkronja C, duke verifikuar nëse ka kryer krim dhe nëse ky krim nuk parashikohet në kategorinë e veprave penale të përcaktuar nga shkronjat A dhe B, por ka një masë dënimi mbi 2 vjet. Nëse nuk është ky rast, atëherë shkon tek gërma Q dhe shikon nëse krimi është me dashje, nuk përfshihet në shkronjat A dhe B të pikës 1 të nenit 2, por është dënuar me jo më pak se 6 muaj burgim. Pra ky është rasti klasik kur vendimi është i dhënë nga një autoritet gjyqësor shqiptar. Çfarë ndodh nëse ky vendim nuk është dhënë nga një autoritet gjyqësor shqiptar, por është dhënë nga një autoritet i huaj? Në këtë rast, KQZ dhe komisioneri nuk e ka mundësin, edhe ligji kështu e thot, që ta bëj këtë vlerësim, sepse KQZ nuk ka as kapacitetin dhe as kompetencën lëndore për të vlerësuar nëse një vepër penale e kryer në një territor të huaj, ose kjo vepër kualifikohet si një ndër ato veprat penale për të cilat ai do të ishte në kushtet e ndalimit. Dhe çfarë ndodh? Atëherë ligji ka parashikuar detyrimin por dhe të drejtën e
institucionit përgjegjës për t'ia bërë këtë kërkesë organit të prokurorisë. Dhe është organi prokurorisë i cili i thot komisionit qendror të zgjedhjeve që vepra penale dhe çdo element tjetër i lidhur me këtë vepër penale të kryer apo më mirë të themi veprim apo mosveprim se mund mos jetë drejtë në kushtet e kryerjes së veprës penale. Sa dhe si qëndron me ato që ka parashikuar nëni 2. Pra në këtë rast, leximi i ligjit për dekriminalizimin dhe konstatimi i rasteve të përjashtimit nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nëse do të shpreheshim në mënyrë figurative, bëhet me syzet të themi e zyrës së prokurorit të përgjithshëm. Pra, ai na thot që çfarë vepër penale ka kryer, dhe ne shikojmë nëse kjo vepër penale të cilën ai na thot që ka kryer është apo s'është vepër penale e cila e vendos në kushtet e ndalimit një subjekt, është leximi nëpërmjet syzeve të tij të themi, edhe për rastin përjashtimor apo plotësues. Pra, në rastin konkret, ne jemi duke lexuar një vendim, për ta thënë më qartë, edhe në mënyrë ndoshta më të kuptueshme edhe për një publik më të gjerë, ne në rastin e leximit të opinionit të zyrës së prokurorit të përgjithshëm, kur bëhet fjalë për një vepër penale të kryer jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, është njësoj sikurse do të lexonim vendimin e një autoriteti gjyqësor apo procedural penal shqiptar. Dhe çfarë na thot ky lexim? Ky lexim na thot që subjekti i verifikimit, në këtë rast kryetari i bashkisë Mallakastër, ka kryer vepër penale të rrajës, dhe kjo vepër penale është dënuar, ose do duhet ishte dënuar, me gjobë. Pra, në këtë rast, në kushtet e këtij leximi, për të cilin unë mendoj që komisioneri nuk mund bëjë leximin tjetër te i kësaj, duke vlerësuar që po, kjo është vepra penale, por kjo vepër penale nuk ka rëndësi sepse ne jemi para fakti që kemi një dënim 2 vjet. Nuk ka në vlerësimin tim kuptim të flasim për mas dënimi, ku ndërkohë paraprakisht shikojmë se çfarë vepër penale ai ka kryer. Por në tërësi, thjesht edhe në mënyrë të plot, ne jemi para leximit të një vendimi të supozuar të dhënë nga një autoritet juridikcional shqiptar, sipas të cilit ne lexojmë që subjekti është dënuar për një kundërvajtje penale dhe masa e dënimit për këtë kundërvajtje penale është maksimalisht me gjobë. Për ta bërë dhe më të qartë argumentin dhe më bindës në vlerësimin tim, nëse subjekti do të kishte kërkuar kjo edhe si pas asaj çfarë thot organi prokurorisë, dhe do të kishte filluar procedurën e njohjes së këtij vendimi në territorin e Republikës së Shqipërisë, ne do të ishim në këtë përfundim. Pra, do të kishim vendimin e një gjykate shqiptare që ka njohur vendimin e gjykatës greke dhe në njoje, në përfundim të këtij procesi njoje, ky person do të ishte dënuar për veprën penale të rrajës dhe maksimalisht ky do të ishte dënuar me gjobë. Pra, nëse procesi i verifikimit, nëse janë kushtet e ndalimit, do të kryej kur ky paraprakisht do të kishte filluar një procedurë njoje, atëre do të ishte më e qartë akoma që ky person, ky subjekt nuk do të ishte në kushtet e ndalimit. Edhe për ta konfiguruar ndoshta pak edhe në mënyrë edhe akoma edhe më të plot,
çfarë do ndodhte nëse për një moment KQZ do të vendoste sot dhe do ta konsideronte për shkak të vetëm të masës së ndalimit të dënimit pa e konsideruar natyrën e veprës penale, ndalimin e këtij dhe ndërprerjen dhe eventualisht subjekti do të kërkonte njohjen e vendimit, ne do të kishim do të theshim përsëri kjo pikë ku jemi sot në kuptim të argumentit që sapo thash. Ndaj, për të përfunduar, bazuar dhe në 19.1 shkronja në dhe 2 të Kodit Zgjedhor të Republikës Shqipërisë, si dhe Ligji nr. 138/2015 për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike, vendos konstatimin se Zoti Qerim Ismail Ismailaj, kryetari Bashkisë Mallakastër, qarkull fier, nuk përfshihet në kushtet e ndalimit të parashikuar nga Ligji nr. 138/2015. Vazhdimin e mandatit të Zotit Qerim Ismail Ismailaj, si kryetari Bashkisë Mallakastër, qarkull fier, kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në kas, brenda 3 ditëve nga hyrja në fuqi e këtij vendimi, dhe ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Faleminderit, seanca mbyllet.